Në Kuvendin e Republikës së Maqedonisë sot seanca do të mbajë komisionet për çështje ekonomike, për politikë të jashtme, për kulturë dhe për bujqësi, pyltari dhe ekonomi të ujdrave. Në renditjet e komisionit për çështje ekonomike janë propozim ligje për mbylljen e procedurave falimentuese të hapura në pajtim me ligjin për shlyerjen e detyrueshme të falimentimit dhe likuidimin dhe ligji për falimentim dhe për marrëveshje jashtëgjyqësore të dy në leximin e dytë, si dhe propozim ligji për plotësimin e ligjit për pronë industriale në leximin e dytë dhe propozim ligji për ndryshim dhe plotësimin e ligjit për veprimtari turistike në leximin e parë. Propozim ligji për ratifikimin e marrëveshjes midis Republikës së Maqedonisë dhe Bosnjë Hercegovinës për ndryshime dhe plotësime të marrëveshjes midis Republikës së Maqedonisë dhe Bosnjë Hercegovinës për ndihmë juridike në lëndët qytetare dhe penale është në renditje të seancës për Komision për Politikë të Jashtme.